Edhe si që për ju thosha, ta shi vjen ai momenti të ftuarit që unë marroj për momentin e të ftuarit dhe sot kam kolegun tim të nderuar Albano Bogdo. Hama, si të duk si prezentim drejtën? Të pëlqeu? Hama, kam seriozisht të bukë. Nuk ishte maksimumi, mund të bëje më mirë, po hajt. Kolegu im thash, i nderuar, Albano Bogdo. Se së të vërtetë, në shu një riu që kam parë 15 vjetë televizor dhe ndërruja të bëjtë. Këtë të shi. Hajdi. Ja, me. Hajdi. Si jo? Ja. E, po shisi, në gjote, shisi. Që të të gjoj? Gjëtë na i mojnë gjëra të sykës. Shikot, shikot. Jo, mërë jo, jo, mërë jo. Shikot, të shi, të kam djekur, absolutisht të kam djekur. Sigurisht që më kënë djekur, ka djekit Republika. Po, jam dakor. Ta shi, kjo gjë shkon zinxhir. A kuptam? Unë, ty, ti shbëlqat. Ti shbëlqat, po. E, gëzuar, shok? Gëzuar, ba, gëzuar. Mirë se erdhe. Mirë se të gjeta. Edhe tani si drejtën, studioja si duket? Shumë e mirë. A? Pak e ftohtë, se duke ngroh situatën ti, akoma. Pse më burë? Do se po ngrohe pra situatën, ngrohe. Po jo, burë, kjo është, ne kemi dhe kondicionera, i kemi investu këtë vit, qa fitum nga sezoni parë? E ftohtë, thashtë në mënyrë metaforike, në kuptimin figurativ. A, po janë qik, kështu terma që edhe si njofim ne nga Marikaj. Nuk ka problem. Ku e mësuat ju nga Saranda? Ne nga Saranda, Saranda ka qenë qytet, ka jetuar në Imfrashë 20 vjet Saranda, ka punuar doganjerë. Po edhe në Marikaj, e diti kush ka jetuar? E ti. Limoni. Ke liti edhe ti. Që ka shop Marikaj. Dhe për gjitha produktet që doni. Të jetë pra të punë, Saranda ka jetuar tani dritës. Do në erua që ka orin. E, Tiago, si po jetë si në këto stand-upet është? Se dy shqyr zotit mirë. Dy aktorë, do më thonë, dy aktorë për bëjë stand-up e Shqipëri. E kam seriozisht. E di më. Ti? Edhe? Edhe ti. Dhe dhe. Ta shi, si, ty si po të jetë si njerë? Po. Be, si në ku dy gjithë, kemi pas punë. Ta shi drejtën, fitohet më shumë duke bo stand-up, unë e di këtë përgjigje, po du të qoftë ty. Fitohet më shumë duke bo këto stand-upet në për lokale, apo në Kalifornia? Po varën, të shkuptim e thua. Po se ti përshemë të bo katë stand-upe... Kuptim monetar. Absolutisht. Varët, unë nuk jam, nuk është jam në i këshu. Da s'kam qenë në njerë në i tip, këshu që bëj pazar ose gjera. Më thonë, ka që është pagesa, dhe akordit e më ka si... Asja shtoj qëmin, asja ujtë. Nuk jam... Po jam përse këti të të marrë nga... Nuk më intereson shumë leku, më shumë marrë atë kënaqësi shpirtërore që bëj stand-up e kam shumë qef të bëj. Se sa nuk... Nërsa ti e dim si e, me fillon këshu, nga 3.000 euro e lartë. Pagesa, pëse? Po më ka thënë dhe njëri për reklamim, për ne për them. A i telefonon? Ka thënë, ka qenë një sërinë Albanon. Kishtë hapur... Kishtë hapur njëri dyqan telefonon, sa kishtë hapur. Kishtë 8 telefonon, gjithsej. Sa kishtë njës biznesin? Kishtë rënë 10 milion lek, duash, dhe vreshtë 8 telefon. E i thotë polësi. Do në bëshin një bashkë me Albanon, i tha një këshu. Ta bim për Instagram. Po i tham këtë duham 2 iPhone, 2 metë Pro Maxa, se s'kishtë dalë 3 metë atërë, se cili, dhe nga një Note së 20 Ultra Plus, se cili, dhe i kishtë thënë, dhe nga 1 milion lek cash, dhe kaq që i tham syrin tim, veç i kishtë thënë, duha dhe një PlayStation 5 për metë. Ja, më bëtë për zonë. Ishte, a më kupto lok, ka ishtë du, alo, u, e mbylli kjo. E kam mbylli. I ra prap, numër gjithfirë nuk ekziston. E kërkoj në Instagram, ishte bërë blokaj. E kërkoj në Instagram i më dilte. Ola, do me thënë, nga dyshan telefona që pa shumë... Outlet, qa. O, zoti madhore, ta shi pytit që kemi ne që na duhem për portale është kush është stand-upi që e paguar më shumë. Do me thënë, vendi ku e paguar më shumë. Me këto koncertet. Ose edhe më pak, do më thënë, se na duhet të dyja neve. Më shumë leka marrë tek Orange në Sarandë. Sa morë atje? Kotë. Po që duhet ty sa morë atje? Po kotë a di dhe unë. Po më e ullëta, pagesa më e ullët. 200.000 lekë. E kam seriozisht. 200.000 lekë. Po orë kishte njëri lokal të vogël. E më tha këshu këshu, ku ka shiko lokalit, a ishte lokalit, si këtë dhe televizori. Ta. Qëti merja më? Po mirë, dhe ti pse e thukë shu pagesa më e vogët 200.000 lek? E disa vetë a këti që jabin se ndapë me 38.000 lek për shemull? Jo, them sa marun. Sa... Po pra, po marun me vogët, për të sa... Nuk për të sa është me vogët e që kanë marë stand-upista që janë vërdalë. Për të sa ka marun. Po pra, po... Ka njerës e t'japin lek, vetë më dalin lokal, njerë, flasë, të njerësve, që...
Po, tashi, drejtë, na i herë këshu, ka këshu kritikat, bëna herë kritikat se ti e, do më thënë, ndër të vetmi që e bëmë këshu plus 18. Jo, ndër të vetmi, i vetmi, dhe ta themi që shqip fare. Po, absolutisht. Unë e shkruaj që në poster, me i porësit gjithmonë kërë përftojnë. Shkruaj plus 18, që ka përmbajtje eksplicite, e dhe u mora dutë. A ka se shqiptarë dieti çik që janë? Jo, jo, shiko, unë i dal borxhit dhe i sjarroj edhe fillim stand-up. Shikoj them, po keni ardhur për të kaluar një mbrëmje të kulturuar çu me gruan, me kunatën, me baxhanakun, mm-hmm. keni ardhur në vendin e gabuar. Në stand-up unë jam shumë jam degeneruar që keni parë njëri nga në kuptimin e fjalorit, jo të se jam i degeneruar se se zhvishem. Po. A pse nuk zhvishesh kë stand-up? Nuk zhvishem asnjëherë. Një herë vetëm hoqa pantallona, ishte kemi. E kam seriozisht. Po, i thash njëri, ishte, ishin sa çuna veç, sa goca veç. E filloha, po ju pse s'bashkojeni bashkë, tash e kështu edhe. E filloha, doja të lidhja atë çunin me një gocë, se filloi si bënte si kështu, këtë të tjetrin. Jo, po çon se ka të, në fund të stand-upit, mbas isha 2 orë që po i ngatroja me njëri tjetrin, ky pas po merr tas po çor bëj një si burrat tash një tesh pantoja pantallona. Tallesh ti aty? Jo, nuk e kryet këtë. Po. Çoj tash bëj një si burrat, xhirja njëri tash kështu edhe. Tu ça gocë u i thash. Ka dërgu 5 shoca, i dërgon 10 shoca që rast këtë. Dhe ajo i thoshtë e gëzuar, se u deha jo, tha, gjeta burë, ty rinë dhe këshu, ja bëndë këshu. Po drejten, masi u gjveshe pa të reagime pozitive nga njerëzit, apo? Jo, ishte një këshu, ua, e, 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 po dhe gjo, e thamë dhe gjithë një zëri, ua, që nga femër, për të gjithë një burë. Albano Bogda është dhe gjemë, pare, dhe gjemë. Po mirë, vetëm humorë, vla, këshu, ke lutë nga jërë dramë ty për shemë, ose këshu? Vetëm akademikur kam qenë student, kështu. Po pse nuk angazhohesh më me këtë teatrin të valla? Me këtë teatr, valla? Me teatrin më. Me këtë teatr. Me teatrin, me teatrin kombëtar për shembull. Me këtë s'ka teatr kombëtar kam prishur. Po dhe para s'ta prishnin, ka qenë i prishur vet. E kupton? Ç'ka kuptim ka qenë i prishur vet, valla. Shiko, le të themi që nuk kam rënë dakord me regjizorët për rolet e për kështu, nuk kam pëlqyer pjesët kur më kanë ofruar role, e kupton? Pse të kanë ofruar role, domethënë, po kështu po s'ke pranuar vet. Unë kujtova se një nga arsyet janë dhe pagesa të bursë, me sa ka marrë vesh shumë teatri, s'është se pagosin e televizionit. Shiko, po tjetë në një regjizor, po tjetë një regjizor i mirë, i vetë shkoj dhe pa lek. Tjetë dhe një rol që më pëlqen, shkoj dhe është gjithmonë aktrimi është proces mësimi dersa të vdesësh. Gjithmonë ke mundësi të përmirësohesh. Po dhe një regjizor i mirë që kam simpati për punën e tij që ka treguar vetes se kush është. Që për shembull, kush mund të ishte një regjizor që ti Ben Kumbaro, që do i pranoje me kënaqësi, domethënë, pa lek, me ikëm. Po mirë, këto regjizorë s'kan ftuar ndonjëherë për shemb për një shkaqe? Më kanë ftuar. Po pastaj s'kemi qenë dakord për lek. Je si je, kur më ka thënë pazarin, pasi kam thënë se ishte gjetë, unë për të më kam thënë do vi pa lek. Gjithë në kuptimin kështu, figurativ, jo. Jo, kështu fare. O zoti më. Sa zgjat shfaqja 6 muaj, sa do marrën 450.000 lekë të vjetë. Ti e mëson 450 i marrësh në javë, vëlla. Apo jam pak. 450 për 3 ditë. Ore, kot, sa ke paga ke klani folja ti? Jam shumë kurios të dikë të përgjigje. Po, ta shim me këtë që the, direkt nga vëlezër në gjak. Në gjak, oke. Albano Bog do i duen të rëgjidje. Allah, po mi, po me mirë me teatri, po përshemë me filmat, si ke mardhënjet? Ke pas oferta nga këto filmat e fundit? Përveç se te Falko që aktruan bashkë dhe u puthën buz. Nuk kam pasur asnjë ofertë. Më tha njëri për një film, kështu. Nuk dua ta përmendë, nuk vajta. Kaq. Se nuk ka bërë njëri. Ama më ti, ojtë, se ku bërë 16 filma në ditë këtu edhe. Së po në marrë. Vërtet është. Shumë filma. Po jo, më vëllaj, janë bërë filma seriale. Në janë bërë, ka pas gjatë prodhim kinematografia shqiptare. Shumë prodhim të madhë, shumë. Ty përshemë nga këto... Kush është seriali fundi që është bërë? Shqipëri? Po. Ke serialin Hot? Që ka bërë Ermali? Më thuaj një emër personajit të seriali Hot. Me që e pas ke pas serial. Atëherë Nora, që bën të Klea Huta. E ta tha Klea, se ishte apë në kaluar. Më thuaj një tjetër. Po. Si e ka emrin roli kryesor Ermali në serial? E ka... Nuk më kujtohet tani. E fik mor burë. Ja, ja. Nuk të kujtohet tani. Është snobi që kemi ke Top Channel i super snobi, super serial. Snobi. Të më thënë, ka pas prodhim me burë. A, snob është që nga serial, tha si që personaj të Hoti. Për zbo, ka mundësi. Që nga serial, Top Channel. Është serial më burë. Kush luan? Ha?
Kush? A jo. Kush luan, mos, kush luan në serial? Asa thuj atë. Kush luan në serial? Sa se the. Kush luan ke kush serial? Te Snobi. Te Snobi? Tash i këtë Snobi nëse kam djegur shumë. Më thënë, ku po se kam djegur shumë, se ke para asë njerë. Absolutisht që po. Edhe unë hotin, nuk e kam djegur shumë. Ku do doje që të performoje përveç Klanifornjas? Aha. Në një kabaret tjetër, se edhe kabaret jam bërë shumë. Sa opcione janë për Klanifornja? Po ka opcione, burë. Po ja, mi numëro edhe, të themë unë po, se jo. Portugali? Jo. Po pëse s'do performoje për shemë Portugali? Po qa të bëj Portugali? Për shemë Portugali do është ajo... krem de la krem, nuk ka vënd këshu për... është ta i ka të... Njerës të mbetur si puna jonë. Pa jamë, ja. Hequr. Pa jamë, s'ka lidhja, por unë jam i bindë që ti po të shkosh atje të pranojnë direkt, po them, ti vetë këdo zgjidhje. Pse për shembull po të bënte një ofertë nga Portugalia, s'do shkoje? Jo. Pse? Po jo, më përse unë jam... Okej, unë mbyll Klanifornja, po ja fus kot. Po pse do mbyll Klanifornja, që gjeti? Po them more... Sigur me verem Klanifornja, dhe presim me ditë të vdesin. Po jo... Po jo... Klanifornja sa është hapur, ola. Ola, s'po mbyllet Portugalia. Nuk po mbyllet Portugalia, e shofi njerë, dhe akoma vazhdojnë ata, thotë, s'po mbyllet. Si do mbyllet Klanifornja, 3 vjetë ka që është hapur. Ne jemi që aktori më plak jam unë, hiq Julin, do me në që... Po meret me politik, aktori më plak jam unë, 33 vjeqë. Ua... Te Portugalia 33.000 i riu. Që do mbyllet Klanifornja, që gjithë, do mbyllet Klanifornja. Ora them... Kështu ja dha truri Sandrit, Allah, ku t'i gjëhën? Po pëse, Sandri, ndryshe nga pronart e tjerë televizioneve, është i qëndrushëm, di që bënë. Nuk hap 7 emisione dhe i vë një orar me njëri tjetërin të televizioni vetë. Si që bëjnë ta, në mjeshtër. Këta mjeshtër. Një që kemi rivajtë, kush mjeshtër. Po mi, për shemë, ka Alpazari. Ka Alpazari, dhe me shumë kënaqësi i ftuar në njerë, kam shumë respekt për Gonin. Sigurisht, e kam marrë shumë të mirë, edhe me disa... Absolutisht, Goni është aktor që punojnë aty. Do kështë shku me dëshirë, qofë se, pa them, pa e marim sikur Klanifornja nuk është. Po, më mirë do shkëra të Alpazari me shumë në nëjësi. Po të kosherja për shembull? Ja. Asë njerë në botë. Asë për një pagesu 12 njerë dhe javë. Ore, sigur të bitë, sigur të them të ashtë, të më bëjnë, të më thënë, nuk vete. Ska shansë. Në gjithë aspekt për besin, për absolutisht. E diti shumë mirë se për çfarë nuk shkoj. Tash i drejtë. Po të flas 5 mirë për të njëjtën gjë se kam fol mos sa ska ku të vej më. Do të thënë ke marrëdhënie kaq të ngushtë, plak e kam vënë edhe kur kam ardhur marrëdhënia që kanë aktorët e Klanifornja, është ajo që nuk ndryshohet dot asnjë vend tjetër për Klanifornja, vetëm për marrëdhënien. Faleminderit. Tash kam një pyetje shumë kështu që e vuaj shumë me veten. Se huan me vjetje, pyetje që do më bësh mua. Prit pra, se prandaj po ta them. Ti, do më thënë, ke njerës që të shkruajnë dhe ty kështu për shembull si ti e mban Klanifornjan. E kam seriozisht. Vetëm, shikoj, njerëzit... Ta shi drejtë, të thuj sa herë mund të ketë ardhë kjo mesaj, ti e mban Klanifornjan. Vetëm kjo mesaj, vjetë, jo ti e mban. Jo ti e mban, ti e mban se shgjë. Po i ke ti, ti vënd qelëci. Si kam mësime. Po i ke ti, të mbyllin dhe, jo Klanifornja, dhe lajmet, gjëra kështu që s'kan lidhje me mua. Ta e që nda dhe ike, rejtë si që me dëllizë që në kocarim, po i këti në Klanifornja. Vetëm që se ikti, e? Po pse, i the mund se lajmet janë tjetër që jam koti nga cmej, po pse, po lajmet pse të mbyllin, që kajtë. Alba, o, gja, shashë, hiqet, hiqet, të mbyllin. Po i këti. Po i këti nga Klanifornja. Si ka mund si më plek? Se bi. Se mendojnë që u mbyllet Klanifornja, po i ka unë, rjedhimi zdo bësh me ti Alba Prifi, gjimiton Albën, edhe po se bërë ti Albën, Koca del dhe Alba. Në tre, kush me ndonë ti që është faktori kryesori Klanifornjas, plak që ka të sukses që ka? Turi. Turi janë hyska. Po ti e di dhe veç që është Turi. I duha të rëpiti dhe të rëpiti. Njemi aktor dhe mirësat të duash të gjitë, njëri mirës dhe tjetëri. Kemi gjitha do veçan të tona edhe i kemi shokët e rallë në tregë. Jo për ti bërqevin vetës ose ty ose këshu. Jemi aktor, kush jemi aty, shumica jemi talentuar. Hizë në një jullë në i këshu. Zotë e marë. Ja, pra ne... Ja, ne po them pra. Kjo që jemi talentuar. Po, shiko. Sa do talentuar që jemi, ti e di shumë i që jemi një hap largë psikopatis akute. Absolutit. Mos jetë turi aty. Jemi vetëm një hap largë. Këtë karika në sy, që në një një.
Por? Prandaj them që çelësi i suksesit të Klani Forest është turi. Edhe dyksilia çelësi i suksesit turi ka qenë pavarësisht se ç'a improvisonin me bënim me kështu. E apartamenti dyksilia. E, domethënë plak pse s'ka marr malli për apartamentin dyksilia më burr. Super. Shiko. Emision. Super emision. Klani Forest është emision më i mirë. Ta shpjegojmë pse. Mhm. E para njerëz se edhe ti. E vjen shtuar kot për të bërë çokën. Ua, sa e bukur. E dyta është emision. Edhe pse thell e ndjen ai këtë që tha. E diun. Jo, me ndjek shumë në mënyrë superfaqësore, jo thell. E dyta është format më kompletuar. Dyksilia ka qenë shumë mirë, për aq kohë, për aq kohë sa ishte. Tani jemi plakur dhe ne që bënim, e kupton, nuk jemi të njëjtët. Po pse më jeni plakur, më pse pse thua kështu sikur je? Po kalojnë vitet, ne kam qenë për të fundit të dyksilia, kam qenë 28 vjeç, tani jam 34, 35, bush për pak. Super i ri. Mirë, mirë, i ri, nuk po them gjë, ti. Mm-hmm. Dakord, i ri, them që vdiqa, them që po më mbarojnë ditët. Po nuk, ku di gjurë. Por, kur bënim dy kësëllën, Juli ka qenë 32 vjeç, dhe që i thosh ajo gjysh, je shumë plak për dy kësëllën. Se ti me ndo përshemë që ju përshemë po të rëthej dhe jërë dy kësëllëja. Dhe nuk e bim do një se që kemi bërë. Haroja. Po, po. S'ma do me një biles... S'ta do me një aty, mirë, dakord, e bëjmë. Si do t'alim, s'ta mbyllin si temë. Po pse më bën? Po them si ndihem unë, po shumë është, shiko. Po unë mendoj që 2x lira ka qenë unike në atë gjën më bësh bënte. Tash ka qenë unike, ishte shumë unike, ishte mbase, do të thënë, sinqerisht, mbase gjëja më e bukur që është bërë ndonjëherë në humorin shqiptar. E vërtetë është. Po aq mbaroi. Duhet të ishin ishte kapi një pik, një maj, domethënë si pasojë viteve, viteve punë me improvisimin dhe me gjëra edhe nuk ka duhet të mund të bëhet pra, po ndoshta nga i Breziri ose kështu. Nga këto komentet që vinë, për shembull riktheni 2x lan, si ndihesh? Nuk ndihesh kështu për shembull, nuk të kap nai. Jo. Ti ploti. Jo, mor ti ploti se unë s'ta ka vdek njëri te 2x lan, ta kapi ti ploti. Plak, mos thuaj ashtu se ju keni pas mbi 40 numra me vdekje. Te mbi 50. Mos na ka vdek njëri konkret. Plak, po drejtë ta 2x lan duke qenë që ka qenë bazuar në improvisim. Ka pas një situatë super shem që ka dalë jashtë. Do më thënë, që e keni pas në dorë vetëm ju edhe ju pas e keni drejqos e keni... është një numëri famshëm me dy këtë, që ka 2 milion klikime, që e qunat e lagjes. Ja, unë, Andrea dhe Juli në Koltuk. Marim atë kufjon veç që në thosht e turi shko, që e keni këtë, do flisni për këtë të ashtë. Që e vetë mja herë sinqerisht është më shprish kufjon, se unë e hiqja gjithmonë. E i qa kufjën, që se më thoshtë të turi, jeti më abet, thoshtë të vazhdo atje. Mbajmen, mbaj, se kam qenë njerë i ftumë dhe kam gjuhë vetëm një këshu. A, në bërë i qëtë! Po, i vetë njerë si qenë që e kam kufjën dhe shtë duket kamerë dhe nuk më punonte. Dhe unë ba fjidin fare, e filloha i thoshtë a jutit, për e arrova se qa kishim... Fare si skedar. Qa se ku duhet të shkonim, do me thënë. Dhe për i shpegoja këtë për pasyrat. Dhe më thotë ma Juli, po jo më thoshtë, pasyrat aty ishë rruga mrapa. Dhe unë kohë të shi, me idem që duhet tjetë në një gjithë për pasyrë, me që ma tha kjoj, thash, jo, ores, pasyra nuk tërgonë, pasyra tërgonë një rrugë tjetër që e ka mërë aty kohë për bukuri. Bo, bo, bo. Filloj ju t'i qeshtë, thosh, e që mi gjithë, thosh. Po bane, pasyra tërgonë rrugën mrapa. Dhe unë nga që për ma thekson dhe thosh, ashtë, pas kam të drejtë, po e ribëngë. Jo, ore, vlaj, thosh, pasyra aty shkot, një mirë kjo, thosh e kjo tjetra. Dhe kjo këtu nuk tregon gjë kështansore, është një që kanë mërë si fotografi aty, këshu, që mos ta kërë bosh. Fjesë shumë, për ta pa njerëzit. Ja 20 minuta kështu, humbë më fare, do më të gjithë. Si që erish, ka qenë shumë plot. Dë gjëta shi, po mirë batuta që bërë me që ka qenë me e fort anë 2xL. Që ke bërë, do më thëmë, batutën më të fort. Po, ku di ju? Ke pas shumë, ti, po një them që nuk e arron, do më thëmë. Përveç atë, si e ka poezia. Ishat, atë e qëmë. Ma kundi që një shetë se... A më se ka pasë, për ke pasë zita toa, për një se ma me një të fort fare? Jo. Se mba në mendë? I duar të rëkiti për e të bërë në bogë. Që është kur bërë nga 12 skeshe një avë dhe klani fonja dhe. Va, ditë për ditë. Nga bërë turi si sfungjeri mbushur. Unë zmaj më ditë lindjen. Unë zmaj më të batuta dhe 2x leja, barë 6 vjetër. E, gjithashtu, në një intervistë, thotë kjo gazetare ime, ke thënë se të është mërzitur ose e lodhur nga puna si aktor. A i ke mendu në herë përshemë të bësh në i pauzë? E, mendoj, gjë gjithë të more. Talështi? Në tapë në i dyqanë djathë, kështë 30.000 lek ditë jam regullë.
Po pse mo? Që t'apë në orë 8, a mbyllë 11 para ditë, të rrë punë e triratë, pas e të lëtë PlayStation. Po pse mo like e këte? Po pse a kur të mbushësh 13 vjetë e ti në ekran, do, në base do të visi ndjesi. Po pse a pse ti si i vetëmi që ke për 13 vjetë në ekran, por se ka 100 vjetë atjerë, që po, si janë mërzitur. Po, e kam bërë me mishe me shpirt. A, kuptova. Se kam bërë për të marrë rogën. Ta 100 vjetat e tjerë që të vati, që kanë 13 vjetë që e bëjnë, janë lanquar të gjithë e portokallia, dhe portokallia ka qenë i vetëmi emision humori në Shqipëri, edhe njerëzit donin s'donin i njitnin se ishte kështu si kult, dhe sa pa Byxleja. Unë kam filluar dhe Byxleja, Byxleja ka qenë underdog, ka qenë emision. Ke pas zi qka ti, do më thë njerë duket ke ikë për audicion ty të portokallia, apo jo? Pa, me këtë më abet prap, po kam fajt 4 ditë riesh për audicion, dhe ai që i thua dhe profesor ti, ai ustaj që hoqen nga puna si përfundim, profesorin, punon aty tash. Me 1.3% audiencë, 4 herë rresht nuk më mori, më tha nuk kam shumë respekt kam parë vetëm ta ato shumë nuk bën për humor, më tha. Mua. E kupton? Kjo është rëndë, është vërtetë. Është, jo, është e lehtë, është nuk është rëndë. Jo, më rëndë. Po nuk se dëgjoj, do ishte e rëndë, po të ta thoshte ku dëgjoj. Rowan Atkinson, Mr. Bean, ta thot ai, shikoj, ti nuk bën për humor, djalë. Ta, kjo është... Ta thot ai është e rëndë, se të fik jetën. Të ta thot ky, që nuk e di si ndenjë 15 vjetë rizorë të Portokallia, dërsa e morën veshë, ky që problemi, s'kishin gjë aktorët. Mi më mirë, shikot ashi. Qa të shikoj, se si mësë jam i verbër, po shikoj, po të shikoj në sy. Mirë, shikot ani. Ka pas shumë edhe këngëtar, edhe aktor, ku për shembull nuk i kanë pranuar edhe producentët, edhe producent shumë të mirë, madje që i kanë thonë për shembull ti s'bën për këngëtar, vëlla. Dhe janë bërë super yje. Kush për shembull? Po tani po nuk më vin emra. Pra, e di pse s'të vin, se s'ka pas as një kaq të. Fiksimi jot Freddie Mercury, ma ke thën vet. Freddie Mercury s'ka pranuar. Pra, nuk i ka pëlqyer kënga, ka qenë diçka e tillë, kur ka treguar atë këngë 6 minuta që i ka thën producenti 6 minuta. Nuk i tha nuk bën këngë. I thash 6 minuta nuk e nxjerrim dot në album, i thash se nuk ta transmetojnë në radio. Po, dha ai nxorri, dhe u b. Po s'ka lidhje, po nuk ka lidhje. Freddie Mercury që i famshëm pas se nxjerrte Bohemian Rhapsody. Mi mirë, them që jo gjithmonë këta godasin shemë, por qoftë producent, sa aktor për shembull mund të ketë thën Turiani jo, në apartamenti 2XL. Xhoda s'ka qenë një lojnë në apartamenti 2XL, në Portokalli është i fort. Po s'u ka thënë jo Turiani Xhoda, se mori të 2XL. Tjetër që Xhoda nuk shkëlqen dhe do të vetë të 2XL, se nuk qau do të ku digjumë nga shumë, si e cite 2XL, e cite Portokalli. Dhe pasaj ka loven 2XL, po. Si që po thoje? Si po thoje, ti po thoje. Jo, ti po thoje. Jo, ti po thoje, unë po thoja për Xhoda. Po jo ore, po më tregoj historinë që dola unë pastaj te. Po pra vajta 4 herë te ky ustaj, më tha nuk bën për humor, më tha. Dhe ti thua është e rënd. S'është e rënd, se ma tha një njerëz që ta. Siç e thashë tek Binjak Tal Pazaris. Oh, dha ti e the. Po, që herën e fundit që thuj. Po, jo, jo, po ta përsëris me se ditë ke ti. Po këtu ka për të bolë. Ta kem ditë për ditë ty. Këtu ka për të bolë. Po shumë mirë, ja, më do bëj tu live. Shi vici. Dakor. Kur unë bëja intervistë me Edi Ramën. Ah, super. Ha? Super. Që batut njësha, e mba, të kujtua, unë bëja intervjis me kryeministrin e vendit, dhe një intervjis të mamë, humoristike dhe me thënë, kështu, të nivellit të lartë, mora vesh për ti që i këshin heqë nga puna, kjo që më tha mua zbëndi për humor. E këshin heqë nga puna, vla. Nga një punë që kështë 15 vjetë që e mbam dhe këshu me thonjë, me çengela, me intriga, me gjëra që ti di shumë mirë se ke qenë aty. Po, po, po më kam punuar 2 vjet. I kishin thënë kështu. Vllai, Levicik me qetësinë olimpike që të karakterizon. Ndërkohë që ti po bëje intervistë. Ndërkohë që unë isha në intervistë me Ramën, për historia me Ramën. Duart Rokite për Albano Box. Pse nuk e ke pas qef asnjëherë, plak, ja të duket mjoftun ty, asnjëherë se ke pas qef jetën e luksit si njeri? Nuk jam shumë kështu. Ke dashur gjithmonë një thjesht, edhe pse e paguajt mirë gjithë, po them gjatë gjithë kohës që ke qenë televizion. Gjithmonë mirë. Edhe gjithmon para televizionit kam punuar gjithmonë mirë, kam gjithë. Po gjithmonë. Ke dashur thjesht. Nuk jam tip kështu. Do me thënë, as nuk i ke qef makinat e shtrejnëta, po them, as orat e shtrejnëta, as to darka, drekat e shtrejnëta. Pse plak? Si kam qef, mur, pse thot? Po pse, allo? Se si, gjithë njërës është të pjatë fanshëm. Po si të pjesë një mashkull strejt, pse s'ke qef ti është gej? S'kam qef, nuk kam qef blej këmish 900 euro, së më përqen. Tuta 260 euro, së do. Një soj, të njëtë më pun bëjde tutat 20.000 lek. I the plakës, dil blej pak tuta, se vajtën 2 vjetë të to. Del mama, mi blej, mi sjem, i vesh, dhe marrë si ma bet, kaq. Tuta për gjumjan, pse duhet i marr Elizabeta Franki tuta, ose Louis Vuitton, ose ku di gjë unë. Elizabeta Franci mos e përmend.
Okej, okay. Blej një paltuta aty, them, është një përball aty, shetuta. Merri paltuta të zeza. Vetëm kaq, kjo është për vetë. Blej një paltuta të zeza dhe silli. Po pse më thotë keqën mamaja, merr një paltë të mirë, se ja aktor, del televizor. Po i dua për gjumë, po i dua për gjumë, më i them, do flë me ato. Nuk do më filmoj njëri. Ku po di di kap në portal, në foto, në gjë. Në krevat, në shtëpi, në portal. 3000 lek thotë tuta. Plasi trapi. Është legjendë. Po portale të po, shiko, portaler janë uh-huh. me këtë punkën. Duan të na gjejnë janë si para si shushu, do të na gjejnë defekte ne me merren kot me gjërat tona personale, që të marrin klikime të nxjerrin lek. Unë i kuptoj, nuk është se gjykoj. Pa. Nuk gjykohet njeriu se çfarë bën për të fituar bukën e gojës. E kupton? Po këtë punën. Nuk do e rregullojmë botën. Po mirë, duke qenë se ti nuk harxhon për jetën e luksit. Për çfarë harxhon më shumë Albano Bogdo drejtën? Ku i ke gjitha? Për familjen. Vërtet? Po. Ja, mërë miqë. Tjetëri me 8 milion që lek familje, me 300.000 lek njerës të tjerë, zjerim foto në Instagram e Rolex. A shëfë që bëhet në këtë dynjo? Po mirë, qatë i bëjmë, në shuj ka përëndia, gjusmak. Okej. Okay. Ja, qikë verë, kur në. Po, Allah. Po ja, që kërnaci unë. Ti shajet, tak shajet vetë, o këpute. E di e për zotë. Në vizja së tërgu dhe që më në bje. Ka gjithë me këto jastiqet, jemi kujtës gjithë kohës atë në plan. Pasha zotë, në gjë mu Albano, rrim kujtësëm i gjithë kohës se na del në herë e verdha e këti jastikut. Ne kuptoj. Del në herë kur qohemi. E se monton do të gesti pas. E se monton do të gesti. Ne kemi e rjoni këtu. Êshtë super. Ore, po kështu ti, pse si e përfshin ai çikti, Allah, se aktorët, se po kap gjithë to profesionet që kanë bërë aktorët, me politikë, pse si e përfshin ai çikti? Për shtërit, pra për një arsye, se na kanë djegur kolegët për para. Doli ai me presidentin Ardi Dallxhiu duke kërcyer në Durrës. Aty besoj që kuptove edhe ti sa do shok që ke. Ishte çike tepërt ajo. Valla me Ardi Dallxhiu me presidentin. Ama ishte domethënë. E kuptoj, ishte momentale. Qem pran popullit. Po, kemi këtë perandorin. Po dy vetëm gjesi. I kanë zënë mëndë se kanë lënë. Si kontrollon telefonat. Pa e pe molla. Ka po e ka fillu. Ai pe tiembre. O plak, ka fillu sala, po te mora veshun që edhe në shpikur është. Ka mendje. Ka fillu kontrollon, mos u pa telefonin juli. Edhe s'ke, plak, po pse s'ke pas ndaj ofertë çu për të përfshirë me këto? Kam pasur. Kam pasur, nuk po them nga kush e i thash jo. Po më pse jo? Po se çfarë fitoi unë tash? Çfarë duash ti ta? Çfarë bëu unë tash? E një sekund, dhe mora turin telefonër, po më thot filani, ka shushu kështu. Shushu. Po thuaj, qa të duhet, pëta mua. Lëshojem, lëshojem dorë, më su kurse. E mora prapur. E i thash, shikoj, thash, do të takojemi për kafe, kështu, takojem për kafe, dhe i thash, unë duhet 250.000 euro. Kesh në dorë. E thash, po ti kuam, qa dhe, jo, kesh. Ti shaf. Kështu, të vinë parti, duha, kështu para parti, që të vita, ndarsojem nesër. 250.000. 250.000. Po pse thu këto që janë përfshin politika, thu kanë marrë ndaj lekë? Jo, nuk e di, unë thash qa desha unë. Që të vejnë një parti që sa u kryua, ishte anonime atere, ishte nga një element që doli nga PS-ja edhe... E që ta dishti me Albano Bogdo, që ta dishti në sa kemi fillu, mos unë zito shumë me pyetjet dhe me verën, se sa kemi fillu. Kure imagino, në Shqipëri sa rëndësishme është kafja, ola, gjdo vend ku shko, shko tako i robë, thot tjetri, që ta takosh atë, jepi i kafe. Shko, do me kryna i pun, do me kryna i qok, thot aj, nuk do flasim zyrë, thot, do flasim ke kafja. A që rëndësishme është kafja në Shqipëri, kështu që pini gjithmonë kafe të mirë, me Amel kafe. Pyetja e fundit është, nëse do ktheje akoma pas, çfarë do kishe ndryshuar? Sa pas, varet. Nëse do ktheje akoma pas. Ka që kemi pytjen, e zjedh veti ndoshta mund zjedh është momentin më të vështirë. Në qofte do e kësha këthyër për shumë 5 orë pas, do e kësha fik telefonin, mos të vija këtu se më shpa me trapin. Për ndaj thënë, sa pas, sa të e tjek. Jërëm doli më gjësë, të në vërtetën. Jërëm doli më fika dhe pata tip aritmije, që është të vërtetën. Në bazinë e stapa që janë gjumë. More kevi. Ta mora kevi. I ten shpishë. Zona asa është tamam. Lidhe çikse, do vi unda ma çaj çe. Po dhe mërinte të derë dhomën së gjumit. Dola për në banjë, kevi ti çik në banjë. Jo, se ikët. Se do vi olsi. I kur ti në banjë.
Vjak. Jo se ikën, jo se do vjoci. Jo ma 5 orës, ne kemi pyetën kështu në përgjithësi, domethënë, çfarë do ktheje kohën pas. Shumë pas. Po themi, jo 5 orë, po. Po ta ktheja akoma më pas. Mund të isha sjell më mirë me disa femra që kam zhgënjur në jetë. Pa arsye, pa shkak. Po ta ktheja akoma më pas. Do isha përpjekur të formuloja 4-5 fjali. Atë ditën e fundit që po më vdiste gjyshi, i thoshe sa e doja, se kështu kam qenë shumë i shkatët si fëmijë dietë, si e bukur, se kam qenë budalla, kam qenë shumë i zhvilluar për moshën. Dhe nuk i thash asgjë, thjesht u bllokova. Po ta ktheja akoma më pas e bëra shumë dramatike, pastaj më pas se kaq do isha në repartin e topçinëve. Do të duartë kiteje për çfarë? Shke, marun gjithë pjesën dramatike, shok. Lako, se ti kujto se erdhe në emision tim edhe kujto se do të lejmë këshu në pa respektua, kur ti ikim pastaj direkt nga intervista, do ikim bashkë të Henry Resort, do bimi qik sauna atje, do futen edhe i qik në pishin atje, hajmë pastaj edhe i dark sipër, se kemi edhe super guzhinjerë.